Përshëndetje, mirë se erdhët në kursin e anglishtes për maturën shtetërore. Jemi në sektorin e foljeve, kohëve të foljeve, përdorimit të foljeve sipas kohëve. Pra, një rishikim I foljeve dhe kohëve të foljeve. Kur tregojmë një ngjarje për jetën tonë, apo tregojmë historinë e jetës sonë, e fillojmë që nga fillimi, pra kur kemi lindur, dhe deri në planet për të ardhmen. Këto reflektojnë kohët e foljeve, ashtu siç e shikojmë dhe në grafikun më poshtë. Anglishtja ka 12 kohë të foljeve, pra 12 English verb tenses. Në çdo mësim, ne do të përqendrohemi tek një kohë. Në tabel shikoni të 12 kohët e reflektuara. Hidhni një sy të shpejtë. 3 simple tenses, present, past, future. 3 simple continuous, present continuous, past continuous, future continuous. 3 perfect tenses, present perfect, past perfect, future perfect. Dhe 3 perfect continuous, pra present perfect continuous, past perfect continuous dhe future perfect continuous. Për çfarë e përdorim present continuous? Pra, për çfarë e përdorim kohën e tashme të vazhdueshme? This tense is used to describe an action that is occurring right now, at this moment, today, this year, etc. The action has begun and is still in progress. It can be occurring now, but it's temporary. Pra, kjo kohë përdoret për të përshkruar një veprim I cili po ndodh në momentin që po flasim. Pra, në këtë moment, sot, këtë vit, etj. Veprimi ka filluar dhe është në progres, pra është ende duke vazhduar. Mund të jetë duke ndodhur tani, por është I përkohshëm. She is typing a paper for her class. Pra, is, type, plus ing. Pra, karakteristika e kësaj kohe është përdorimi I prapashtetës ing tek folja. He can't talk. He is fixing the sink right now. Pra, si që shikoni, is fixing. Gjithashtu, në formimin e kohës së tashme të vazhduar, ne shtojmë foljes ndihmëse is apo are përpara foljes kryesore dhe ing në foljen kryesore, pra si prapashtesë në foljen kryesore. Këtu kemi shpjegimin, pra si formohet koha e tashme e vazhduar. On your handout, write one sentence that reflects present continuous tense, something that is occurring right now. Si që thash dhe në mësimin më parshëm, mirë do t'ishe që gjatë kohës që ndiqni këtë kurs, të keni një fletor apo blok shënimesh me vete, dhe detyrat që ju japim, t'i reflektoni në këtë fletore. Pra, në fletore shkruani një fjali e cila pasqyron një veprim I cili po ndodh tani duke përdorur kohën e tashme të vazhduar. Le të shikojmë përdorimin e kohës së tashme të vazhduar në detaje më të hollësishme. Present continuous tense use 1. Pra, përdorimi I parë I kohës së tashme të vazhduar. Actions happening now. Veprimet të cilat po ndodhin tani. We use the present continuous tense to talk about things that are happening now, right now, at this moment, at this very moment. The action started sometime in the past and is still happening now. Pra, e përdorim kohën e tashme të vazhduar për të folur për veprime që po ndodhin tani, pikërisht në këtë moment, në momentin që po flasim, pra përmbledh të gjithë veprimet që ndodhin në momentin në cilin e po flasim apo po shpjegojmë diçka. Veprimi ka filluar të ndodh në të kaluarën dhe është ende në vazhdim. Të shikojmë disa shembuj. What am I doing? I'm talking to you right now. I'm watching a movie at the moment. Something smells good. What are you cooking? Shh, the children are sleeping now. Sorry, he can't come to the phone. He's eating dinner. You can call him at the office. He's working until 7 o'clock.
Pra, si që shikoni, kemi dhe disa dhe folje vëndi, kohe, të cilat janë të vendosura në fjali. Now, at the moment, now përsëri. Këto zakonisht tregojnë prezencën e kohës së tashme të vazhduar në fjali. Përdorimi i dytë. Present temporary actions. Pra, veprime të përkohshme të cilat po ndodhin në momentin që flasim. We use this tense to talk about a situation that are temporarily happening. Frequent phrases used with this meaning are at the moment, these days, for or during the next week, year, semester, etc. Pra, e përdorim kohën tashme të vazhduar për të folur për situata apo veprime të cilat janë të përkohshme dhe po ndodhin në moment. Fraza të frekuencës që përdoren me këtë kuptim janë në moment, këto ditë, gjatë javës që vjen, gjatë vitit që vjen, apo gjatë semestrit që vjen, etj. Le të shikojmë shembull. We are living in London for the next 2 years. We are renting a house at the beach for the rest of the summer. I'm working as a cashier until I graduate college. My husband is taking a 3-month holiday from work. They are staying with us until they find an apartment. I'm leaving in a few minutes. I'm reading a lot of books these days. Përdorimi i tretë. Longer actions that are in progress. Pra, veprime që zgjasin në kohë, por që janë ende në vazhdim. We can also use the present continuous to describe actions that are in progress but won't be finished for a longer period of time. Pra, mund të përdorim kohën e tashme të vazhduar për të përshkruar veprime të cilat janë në progres, pra janë në vazhdim, por nuk do të mbarojnë për një kohë të gjatë. Note that we don't have to be doing the activity at this exact moment. Pra, vini re se aktivitetin apo veprimin nuk jemi duke e kryer në momentin eksakt që po flasim. Pra, le ta shohim në shembull. Sarah walks into the library and sees her friend. She walks over to speak to her. What are you reading? Jennifer, I'm reading an article for my class. In these examples, the action is happening right now. Vazhdojmë me shembuj për përdorimin e tretë. Sam, are you reading any good books these days? Joe, yes, I'm reading an interesting spy novel. In this example, Joe is not reading the spy novel at this moment. He started the book some time ago and will continue reading it a little bit at a time over the next few weeks. He is at a cafe and the book is at his home on the table next to his bed. Pra, si që shikoni, flasim në përdorimin e tretë për veprime që po ndodhin në një kohë të caktuar, gjatë kohës që ne po flasim, por nuk është eksaktësisht veprimi që po kryejmë në kohën që po flasim. Pra, në shembullin që përmendëm më lart, shoku pyet shokun tjetër nëse po lexon diçka këto kohë, dhe jo në momentin që po flasim. Dhe shoku flet për një veprim të cilin e ka nisur më parë, pra po lexon një libër, dhe i cili do të vazhdojë në një kohë të caktuar në të ardhmen. Pra, por libri nuk është aty, Joe nuk po lexon librin në këtë moment, por librin e ka në shtëpi, ka filluar ta lexojë më përpara dhe do të vazhdojë ta lexojë derisa ta mbarojë. Përdorimi i 4. Definite plans in the near future. Ne mund ta përdorim kohën e tashme të vazhduar në anglisht për plane të përcaktuara mirë në të ardhmen e afërt. We use the present continuous tense for actions that we are planning to do in the near future. Please note that we are using the present tense to describe an event happening in the future. Sam and Joe are drinking coffee and chatting at a cafe. Pra, siç e tham dhe më lart, koha tashme e vazhduar mund të përdoret dhe për
për veprime të cilat janë planifikuar të bëhen të kryhen në një të ardhmen të afërm. Le ta shikojmë këtë me shembull. We are meeting at the restaurant tonight at 8 p.m. I'm going out with the guys this evening. Are you working tomorrow? Serena Williams is playing Maria Sharapova in the finals tomorrow. Is she moving next week? We aren't practicing today because of the rainy weather. Përdorimi i pestë. To describe irritation habits. Pra, për të përshkruar zakonet të cilat janë irrituese apo të bezdisshme. We can use this tense to describe irritating habits, annoying things that someone is always continually or constantly doing. Pra, mund ta përdorim këtë kohë për të përshkruar veprime apo zakone të bezdisshme, irrituese që dikush i kryen gjithnjë, vazhdimisht apo në mënyrë konstante. Le të shikojmë me shembull. I'm always forgetting to bring my lunch. She's constantly complaining about something. Ooh, why are you always playing video games? My neighbors are constantly arguing and fighting. Why are you continually asking me where I'm going? I wish you weren't always criticizing me. Përdorimi i gjashtë. To describe something changing or developing. Pra për të përshkruar diçka apo një veprim i cili është në ndryshim apo në zhvillim. We can also use the present continuous tense to describe things that are changing or slowly developing over time. It's getting darker earlier each evening. My sister's health is slowly improving. My hair is finally growing out. Your English is getting better and better. Le të shikojmë format e ndryshme që merr folja në kohën e tashme të vazhduar. Si e formojmë kohën e tashme të vazhduar? To form the present continuous, we use the am, is, are form of the verb to be, plus the infinitive of the verb, plus an ing ending. The form is the same for each subject. Pra, ne e krijojmë kohën e tashme të vazhduar duke përdorur të tre format e foljes to be, pra me qenë, I am, is, are, plus infinitivin pra pjesoren e foljes e cila merr mbaresën ing në fund. Të shikojmë. Në shembull, I am going, you are doing, he, she, it is playing, you are, they are, we are reading. Si që shikoni, në kolonën e mezit, kemi dhe formën e shkurtuar. Pra, për emri, merr formën e shkurtuar së bashku me foljen ndihmëse to be. Pra, I'm, you're, his, she's, it's, your, we're, there. Present continuous tense negative form. Pra, forma negative në fjali e kohës së tashme të vazhduar. To make the tense negative, add not before the verb plus ing. Pra, koha e tashme e vazhduar e krijon formën negative në fjali duke i vënë foljes ndihmëse to be, fjalën mohuese not, mbrapa, dhe më pas folja kryesore me ing. Pra, I am not going, you are not doing, he, she, it is not fighting, you, we, they are not reading. Pra, për emri, apo kryefjala, folja ndihmëse to be, fjala mohuese not dhe folja kryesore me ing në fund. Atëherë, you can also use contractions with a negative form. Pra, mund të përdorim dhe format e shkurtuara në
formën negative të fjalisë. You're not, you aren't, going. He's not, he isn't seeing. She's not, she isn't playing. It's not, it isn't fighting. You're not, you aren't reading. You're not, we aren't reading. They're not, they aren't telling. Si që shikoni, në rastin e vetës së parë numri 1-jës, nuk mund të themi I amn't. Pra, do të themi I'm not going. Present continuous yes no questions. Positive. Pra, si t'i bëjmë pyetjet të cilat marrin përgjigje po ose jo në anglisht. Vendosim foljen ndihmëse to be në fillim të fjalisë, pastaj vendosim përemrin ose emrin, pra kryefjalën, dhe më pas foljen kryesore. Am I reading? Are you speaking? Is he, she, it cooking? Are you, we, they skiing? WH questions present continuous. Si të krijojmë pyetje me fjalët pyetse që fillojnë me WH në kohën e tashme të vazhduar. Vendosim në fillim fjalën pyetse, who, what, when, where, why, how. Më pas foljen ndihmëse, am, are, is, are. Më pas vendosim përemrin ose emrin. Dhe më pas foljen kryesore me prapashtesën ing. Who am I reading? What are you speaking? When is he, she, it cooking? Why are you, we, they sleeping? How am I speaking? Spelling changes in the present continuous. Be careful as there are also some spelling changes. Pra, kemi dhe ndryshime të formës së foljes në kohën e tashme të vazhduar. Le të shikojmë rast pas rasti si bëhet ndryshimi i formës së foljes gjatë kohës që e kthejmë në kohën e tashme të vazhduar. Verbs that end with one e. Pra, foljet që mbarojnë me një e. For verbs that end with one e, drop the e and add ing. Note that these verbs, the e sound at the end is silent. Believe, bake, take, love. Pra, për foljet të cilat mbarojnë me një e, do të heqim en dhe do të shtojmë ing. Duhet të vëmë re që në këto folje eja, pra tingulli es, në fund nuk dallohet, pra është i heshtur, nuk shqiptohet. Si foljet për shembull believe, bake, take, love. E ta shikojmë edhe në shembuj, believe, bie eja, dhe shtohet ing-ja. Bake, baking, bie eja, dhe shtohet ing-ja. Love, loving, bie eja, dhe shtohet ing. Take, taking, choke, choking, make, making, have, having. Be careful as there are also some spelling changes. Por duhet të jemi të kujdesshëm sepse ka ndryshime edhe në foljet të tjera që mbarojnë me e. With verbs ending with a long e sound, add ing as normal. Pra, me foljet të cilat mbarojnë me e të gjatë, në shqiptim, duhet të shtojmë ing si normalisht bëjmë me gjithë foljet e tjera. Pra, see, seeing, be, being, flee, fleeing, agree, agreeing.
Pra, si që shikojmë, në përgjithësi kemi të bëjmë me folje të cilat kanë dy e në të shkruar dhe e-ja shqiptohet e zgjatur. Vetëm në rastin e foljes to be, neve kemi një e, por e-ja është zgjatur në shqiptim. Be. Short one-syllable verbs ending in consonant verb vowel consonant. Pra, foljet një rrokshe të shkurtura, cilat mbarojnë me bashkëtingëllore, zanore dhe bashkëtingëllore. If the verb has one syllable and ends with CVC, pra për shkurtim po themi pra bashkëtingëllore, zanore, bashkëtingëllore është CVC, pra në qoftë se foljet një rrokshe mbarojnë me CVC, a consonant vowel consonant, we double the final consonant before adding the ing ending. Pra në këto raste, vini re që ne në fund e dyfishojmë bashkëtingëllore përfundimtare dhe shtojmë ing. Pra sit, sitting, fit, fitting, get, getting. Pra, ta shikojmë plan, planning. Pra, foljet që kemi marrë për shembull kanë bashkëtingëllore zanore, bashkëtingëllore. Shtohet bashkëtingëllorja përfundimtare plus ing. Plan, planning, run, running, put, putting, stop, stopping, swim, swimming. Vazhdojmë me ndryshimet që marrin foljet në kohën e tashme të vazhduar në raste të ndryshme. Verbs ending in W, X and Y. Notice these verbs end in consonant vowel consonant. However, do not double the consonant for verbs that end in W, X or Y. Pra, foljet të cilat mbarojnë me W apo Z apo Y, edhe pse kanë rendin bashkëtingëllore, zanore, bashkëtingëllore, nuk do të dyfishojnë bashkëtingëllore e fundit, por do të marrin ing si zakonisht. Pra, throw, throw, ka W, throwing, blow, blowing, show, showing, play, playing, flex, flexing. Two or more syllable verbs. Pra foljet që kanë më shumë dy ose më shumë rrokje. When verbs ending in ending consonant vowel consonant, pra kur foljet marrin bashkëtingëllore, zanore, bashkëtingëllore, të cilat kanë në fund bashkëtingëllore, zanore dhe bashkëtingëllore, kanë dy ose më shumë bashkëtingëllore, dyfishoni bashkëtingëlloren e fundit nëse rrokja e fundit është e theksuar. Pra, begin, beginning. Pra, si që shikojmë, theksi bie tek rrokja e dytë. The last syllable stressed. Control, controlling. Theksi bie tek troll. Pra, tek rrokja e fundit. Forget, forgetting. Upset, upsetting. Regret, regretting. Refer, referring. Omit, committing. Two or more syllable verbs. Vazhdojmë ndryshimet që ndodhin tek foljet në kohën e tashme të vazhduar kur këto kanë dy ose më shumë rrokje. When verbs ending in consonant vowel consonant have two or more syllables, double the last consonant if the last syllable is stressed. However, when the last syllable is not stressed, just add ing as usual. Pra, si që thamë dhe më lartë, nëse rrokja e fundit e foljeve me dy ose më shumë rrokje mbaron me
me kombinimin bashkëtingëllore, zanore, bashkëtingëllore, duhet të shtojmë bashkëtingëllore në fundit dhe më pas ing në rast se rrokja e fundit është e theksuar, pra theksi bie tek rrokja e fundit. Megjithatë, nëse në të njëjtin kombinim rrokja e fundit nuk është e theksuar, pra theksi nuk bie tek rrokja e fundit, thjesht shtoni ing si zakonisht. Pra, benefit, benefiting. Si që shikojmë, thjesht shtojmë ing. Theksi bie tek rrokja e dytë. Benefit, benefiting. Happen, happening. Theksi bie tek rrokja e parë. Open, opening. Listen, listening. Deliver, delivering. Verbs ending in ie. Pra, foljet që mbarojnë me ie. If a verb ends in ie, change ie to y, then add ing. Pra, nëse një folje mbaron me ie, ndryshojeni ie-n dhe bëjeni y, dhe më pas shtoni ing. Pra, die, dying. Lie, lying. Tie, tying. Pra, si që shikojmë, ie-a hiqet, shtohet y-ja dhe ing për ta bërë në kohën e tashme të vazhduar. Ju faleminderit.